Një hyrje në Tiranë në American Style. Nuk është Mike Tyson, por kampioni shqiptar Kreshnik Qato, i cili të premten do të ndeshet me portugezin Vitor Sa për dy tituj, atë të Mesdheut për federatën WBC, World Boxing Council, dhe kampion bote për WBF, World Boxing Foundation. WBF, se kjo është më rëndësishme botërorja, dhe kjo është më rëndësishme për Shqipërinë, edhe për mua, për sa i përket boksit. Ne jemi bërë gati për t'ia dhënë atë brezin e artë, po gjatë gjithë stërvitjes që ka bërë, mendoj se do ta meritoj atë. World Boxing Foundation është një federatë me qendër në Australi dhe që nuk operon në këtë vend. Ndërsa titulli kampioni Mesdheut i organizuar nga WBC është më prestigjioz, pasi kjo federatë është një nga katër më të mëdha të njohura, gjithashtu edhe nga International Boxing Hall of Fame, që është një nga institucionet e vlerësimit të shoqatave ndërkombëtare të boksit. Kreshnik Qato, i cili për pak muaj do të mbush 30 vjeç, do të ketë përballë portugezin 35 vjeçar Vitor Sa. Ai ka 16 ndeshje, 13 fitore dhe 3 humbje, ndërsa Qato 22 ndeshje, 16 fitore dhe 6 humbje.